Mëngjes, përshëndetje. Po ju bëj o çuburi. Ora më thanë që je bër i gjithanshëm dhe i gjithë përfshirës. Ke filluar telefonosh jo vetëm tek unë, po telefonon ke Aldo, telefonon ke ca televizione të tjera. Nga nuk telefonon? Hm? Po, a thua, tash si më ndonë t'ja thëmë, për të saqin sa më që më kanë thënë, mua më kanë informuar o juruar. Je bër VIP apo burr? Po si jam bër VIP? Bra. Tash ke Aldo për çfarë telefonove? Për nuse? Pa? Për nuse telefonove ke Aldo? Jo, për çejf. Ah, për çejf. Se zakonisht më digj ai të gjen grua, kështu që se ne nuk të gjen grua këtë. Po ti televizionin se ma, po nuse ma, po ti po, po ti hoj bizë sa më marr dua, ti hoj bizë. Po se ma ke thënë oj uruar disa kohë më parë, që je beqar. Po ka vënë po ka. Ja mi lidhur tani. A çe gëzëm. Po ka, po lidhur jam. Mhm, po shikoj se mos bëhet xheloze ajo me këto le të themi shfaqet që bën ti kështu, kaq vit sa e bën në gjithë Shqipërinë. Ajo se di se zgjatu se di ajo, a se di. A se di ç'o? Ja ke prerë edhe televizorin edhe telefonin gjitha. Nuk e di ajo. Mhm. E po mirë. Si është koha sot andaj lart? Mirë. Sot çibie, si. Çibie akoma? Pa, me kam dhutur të javë, shumë si. Mhm. Oke, okay, tani... Ja ka vakti kur i thonë fjallës, kështu që... Ja, po përmirsohet, po del djelë dhe një bajtë. Ka vakti, po në ngelli misi pa mbjellë, ori. Ja, misi pa mbjellë, thot. Po të se, unë kam parë që misi është mbjellë dhe poshë. Pashë, se dola në këto tokat bujësorit, rrethit po gradesit, që bëmë dhe një lajmë i dit, ishë mbjellë. Se, ja, ne nuk i keni mbjellë akoma. Po shtela dhe jolla dhe bishlita nuk e kam bila koma. A, është varësit të temperaturave, besoj, dhe lartësis, apo jo? Në për lartësit, lartësia, jo e bëntojnë. Në kuptoj. Mirë, unë falenderoj që më telefonove, të uroj ditë të mbarë. A, të uroj ditë të mbarë, nuk bënë ditë të një për moment, një për nuatë për shëndet. Okej, okay, a, dhe gjithë të mirat, mirë pafshim. A, e zotë të mbarë, unë mirë ishim me personazhin e emisionit i cili sigurisht her pas herë bëhet pjesë e këtij emisioni dhe në këtë rast zëllit na përshëndeste pikërisht nga shpella e njësisë administrative Velçan, i cili her pas herë na ka sjellë vëmendje edhe problematika të ndryshme. Ndërkohë presim një tjetër telefonat në studio. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, përshëndetje. Sa për klimën, me sa di unë kosha ka marrë më shumë investime. Me sa dima, se si dimi është tina e në këto po, Korça ka marrë më shumë investime, me qënë se shojmë që punon më shumë e kryetari bashkisë atje. E keme të dëgjuar, ose është kryuar kjo ideja, po, që Korça ka marrë më shumë investime? Po, nuk është se, po, me sa dëgjojmë që bëhen shumë punë atje, bëhen shumë regullime, dhe ma do mendje ka marrë më shumë investime, dhe si prefektur që e është. Po, dhe po Gradeci nuk ka marrë pak, apo jo? Me të në drejtëm të thasë që nuk jam shumë e informuar sa të flasë kotë, më mirë. Mm-hmm. E kuptoj. Gjithsesi, është pak kjo pjesa e, le të themi, e mendësisë që krijohet që Korça ka marrë më shumë investime. Mbase ka pasur diçka më tepër më shumë. Mbase ka pasur diçka më tepër më shumë promovim Korça në drejtim se sa promovim, mbase eventi i madh, po dhe kryetari punon shumë. Se me sa kemi parë dhe kur kemi marrë vetë plaka dhe betoni ka bërë dhe Korça parat nuk dhe gur kur i them fjalën. Prandaj po them që ka marrë më shumë edhe punojnë më shumë. Okay. Pastaj të mora dhe për atë busën që kemi biseduar. Po, e kam parasysh, unë jam në pritje të mori një takim sot prap me atë zotrin, me administratorin, i tha që më thamë për një ditë, i tha që si është kjo punë tani, se mbledhja u bërë njërë në prilë kur i dorëzuam neve. A i tha që ne nuk i futëm atëre në prilë, tha, do t'i fusim këto dy ditë, dhe qupa i tha, dua përgjigje, tha, se mami tha do interesohet në portale, nuk i tha për gazetarë, se tha mami kisha frikë, tha, me thënë të drejtëm, po i tha do shkoj në portale dhe i kishte thënë edhe ju me këto portale, tha vlani kështu. Që këto dy ditë, dhe po pati mundësi të interesoni pak, me qëse edhe koha i ku shkolla po maron tani dhe, po na
Unë e kinë dhe shprisa që mund të marim atë që dhe takon. Gjithë e si, në rrasë e u kanë thënë për këto dy ditë, dy të prisin këto dy ditë, dhe pastaj... Po, jo se nuk i prisë, e kështu thanë dhe në prillu, kur vajti gota, që në keme fatë se sot do bëhet të mbledhja, i thanë dhe do futën me që se në ka i rrdur dhe nga Tirana. Po, su bëgjë, para një muaj, dhe tani po kjo përgjigje, do bëhet mbledhja këto dy ditë se në ka i rrdur dhe nga Tirana dhe a i nuk i futë. Gjithsesi, në rast se do kalojnë 2-3 ditë, në rast se do kalojnë 2-3 ditë, nuk bëhet mbledhje, atëherë më shkruaj një mesazh sërish dhe çojmë se çfarë mund bëjmë dhe ku mund të interesohemi. Se go tani po vi në shtëpi dhe tha, ta di sa që ka mangu, tha që juve nuk po i fusni në shqyrtim, tha, jemi afër 80 studentë, janë afër 80 studentë, po dhe rrallat jo që disa të frikë jo për provime, atë jo i marrin në mesit të keqë, se po gjemë televizor që kush angohet i marrin në mesit të keqë edhe kam frikë dhe studentët. Gjithsesi, më mbaj gjithmonë të karikuar me informacion rreth kësaj çështje. Edhe prandaj është që them një herë, mos dërgoni më një këto dy ditë që të interesosh e bëhesh e vërtet apo na vjen ke zotria për të na përzënë siç ka bërë te tjera. Shiko, unë nuk e kam problem të ndërhy, por fakti kur mund të përzihen gazetarët, pastaj mbase mund t'ju ndikoj negativisht pak. Kështu që presim dy ditë. Negativisht, po dhe kështu nuk mund të vazhdojmë. Atëherë më gjo, presim edhe 2 ditë më mirë, duke që se kalen një afat 2 ditor, pastaj të interesojmë, 2 ditë nuk janë gjo. Dekord. Mirë, në regu. Dekord. Ok, falenderojshim telefonove, gjithë mirë dhe ditë mbarë. Falenderojshim. Mirë ishëm me telefonatën e radhës, në lidhje me problem cilin zonja nga ka raportuar qyshë se disa kohë më parë, jemi munduar që të marrim informacion rreth situatës dhe marr kontaktet paktën edhe vajza e saj aty ku ndodhet në lidhje me shqetësimin. Gjithsesi, shohim dhe shpresojmë që situata zgjidhet shumë shpejt. Presim një tjetër telefonat. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Si jeni? Mirë, si jeni? Mirë, faleminderit. Ka për atë temën që vendos aty, kush ka marrë investime shumë për qytetet si qyshtek? Për një djeta se Korça është pari që vogërë. Më gjënë? Po të gjënë, të gjënë. Të e takonë, faktisht. Po pse është pari që vogërë Korça dhe i tako ka Korçës më shumë se sa Devollit, Kolonjës, Pustecit apo Pogradecit? Po më jetën, edhe unë dhe tia për zonë njëri apër kuptonë, se ka popullësia, po ka zhvillim, ka bujësi, ka tretëti, ka industri, industri s'ka, po të i ka, më. Ka kulturë, ka gjëgjë i ka, pa. Për shumë, bashkia e Pogradecit ka numër popullësie më të madhe se bashkia e Korçës. Për ta marrë tamam. Bashkia e Pogradecit, si rreth, si bashkia, me bashkin e Korçës ka numër më të madhe popullësie. Si i bje në këtë rrasë? Bashkia e Pogradecit ka në shumë që Korçëa? Po pra, bashkia, flasë bashkia, jo qarku, si qarku. Bashkia Pogradec, me reformën teritoriale, ka numër më të madhë popullësie se Bashkia Korçës. Jo. E ka pra, si, jo, e ka. Bashkia Korçës ka qytetin, ka Voskopojën, ka e disa fshatra për rreth. Bashkia Korçës ka, e Pogradec ka Mokrën, Udënishtin, Qeravën, tje tje. Si qarkëm, nuk qarkëm. Qarkë është i përgjithshëm, 400.000 banorë, 380.000 sa ja. E pa investimet, qarkë. Okay. Se investime qatin edhe për turizmi, madore, dimrore, verore, në pra, që po. Ti si banori Pogradecit thua që mirë që kanë shkuar legat në Korçë për investime në këtë drejtim, apo jo? Ore, edhe në duan, edhe mirë është që duan, po. Edhe Pogradecit du të ketë që është për zonë madore, apo po? Në, shqyqyr që këtu në Pogradec nuk da nga kanë ndërtuar një kull betoni si në Korçë, që është 2.5 milion dolarësha. Shqyqyr që në Pogradec nuk da kanë ndërtuar kull si në Korçë, 2.5 milion dolarësha, thëmë. Ante nuk e dilë, mos më vesh për punë e ekonomisë, për finansat, nuk më vesh më temë për turizm, për ekonomisë të këto në shqyrpe në shumë. Edhe të pojësit për ne kam bërë dhe i bëjë dhe du t'i bëjë. Kene i bejtet bugur sot apo jo? Përdo? Kje në një bejtet të bukur që po pret të thuash apo jo? Po, do të temë, një po temë për Pogradecin, pa. Ma thuaj. Për kosin e kam bërë, ti të gjuar. Ok, ma thuaj. Për zonë e Mokës, turizmi malur, kjo është. Në të një qene në Lukovë dhe të rotën nga kurur. Qot me a e me bisha, jo shumë nga bishica. Dhe të shko që të bëshet nga pendjerën të shesh. Sa në zesa pokurit të pëshbjerë e raki. Unë i fëtot në burim njës një herë në lëndin.
Kaq turizmi banor edhe veror. Kaq ishte? Kisha a dhe shëndenet me mira. Okej. Falenderoj dhe gjithë mirat, mirupafshim, ditë të mbarë. A, shëndet, shëndet. Shëndet. Mirë ishim me telefonatën e radhës, ose më sakt, kishte munguar, në fakt, bëjt e gjiu, kishte kohë që nuk dhe telefononte. Gjithë e sire, falenderoj që në ndjek dhe sigurisht bëhet pjesë e emisionit tonë të mëngjesit. Do të vazhdojmë presim të tjera telefonata, numërin tonë telefonit 069-24-21-224. Në kohë si qeni duke parë edhe në ekranin dytësor, Jaffa Travel, është linja, ofron tashmë linjat edhe më të reja në drejtim të Orhit dhe të Strugës, zhëtë mërkur dhe të shtun. Nisja bëhet nga Korçën 7.30 dhe nga Pogradeci në orën 8.30, sigur është si pas stacioneve respektive ku rinë dhe furgonet, pra në agjensive, kështu që shfrytëzojnë mundësim për të udhëtuar drejt Ohrit dhe Strugës, çdo të mërkurë dhe shtun me Jaffa Travel, nërkohë që linja e përdishme është Pogradec, Maliq, Korçë dhe Anasjeltas, me orarët si pas edhe, le themi, publicitetit ose spotit që keni parë në ditet në mënyrë të vazhdushme. Por jo vetëm kaq, Jaffa Travel ofron dhe udhëtime turistike dhe ture turistike në Meteora, në Greqi, në Kosovë, në Maqedoni dhe shumë edhe të tjera të Ballkanit. Presim një tjetër telefonat. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, normalisht ju flas. Përshëndetje, si jeni? Mirë, si jeni? Mirë, faleminderit. Në lidhje me temën kush ka marrë më shumë investime në qakun e Korçës? Po. Ata e di vetëm kryetari bashkisë, asnjë tjetër. Po tani banorët shohin, kanë sy dhe shohin se sa kur ka më shumë investime, besoj. Po shohin, po ku di gjë unë se sa kam Pogradeci edhe nuk i ka investuar fare, ose ka marrë pak e ka investuar shumë, ku ta di. Unë gjë që nuk është në dukje, asë me të dëgjuar. Po si nuk është në dukje, se investimi duket. Për shumë, ja si thot një banor, shkoj në Korçë, është investuar në pazarin e ri, ose në pazarin e vjetër, shkoj në Korçë, shof kullën, shkoj në Korçë, shof parkun, shkoj në Korçë, shof muzeun, pra këto janë investime, nuk i ke parti këto në njërë në Korçë, fjale vjenë. E po, mund ishte tema ku janë bërë më shumë investime, jo kush ka marrë më shumë... Po mi mo, se po ta lidhesh aty vete tani, së të dihym pjesës e zhargonit që përdojrë në të shkruar. Vjen Pogradec, shikon rrugën Lim Pogradec që është e re. Hajde shikon Unazën është e re. Shikon disa lagjet cilat është investuar, është punuar. Pra, këto janë ndryshime që shesh syri njeriut, më kupton? Mi, si ndryshime më shumë Korça nga bërë. Po pse Maliqi nuk ka bërë fare? Edhe Maliqi. Pra ti thua që Maliqi është i dyti apo është i treti në këtë rast? I dyti. I dyti, ha? Dhe para Pogradecit me investimet. Shumë, qëfar është investuar, qëfar është investuar në Maliqi? Diçka madhore që i shërben ekonomisë dhe banorëve. Po, për shembull, ajo kinemaja po do restaurohet. A, do restaurohet, përse shbërë? Në disa fshatra që s'kishin ujë, ja u shpuri. Rrugë që ishin të dhena i hapi. Kanalet e fushës i qavi. Lumin e fellovi që të mos bytet fusha. Një shpi jeti more në Maliqi që s'ishte një dje u ndërtua. Disa fshatra, jo disa po mos tem të gjithë, jam berë 25-60% fshatit me ujra dhe zë kanalizime të regullta me asfalt. Punime janë këto, investime janë qaj. Okej, jo, sigurisht, se thash të kundërte. Okej, shumë mirë. Korçë e para Maliqi dytë, për mua. Mirë, në regullë. Okej, të falenderoj shumë telefonove. Gjithë të mirë dhe ditë të mbarë. Mirë ishim me i tjetër telefonat, e cila sigurisht nësëlloj në vëmëndje edhe situatën e investimeve në bashkinë e Maliqit, sa i përket edhe temës që ne kemi lënçuar për ditën e sotme. Presim i tjetër telefonat. Mirë mëngjes, përshëndetje. Mirë mëngjes. Përshëndetje. Si jeni? Përshëndetje, mirë, si jeni ju, që e kaloni. Mirë. Sa për temën? Më shumë në Korçë, se detyrimisht është një kopeleshi. E në bërë investime, për e në Maliqi, dëgjova mbrema të kryetarin e bashkisë. Bravo i qoftë për punit që ka bërë për pastrimin e kanaleve. Për që këj kryetarit tonë që s'për i pastron këte nga Zagorçani, këta të tëra, që janë këto nga plata, ata kanalit janë blokurë. Shkot, mësë jam hakun, se edhe në Pogradec janë bërë pastrimë. Janë bërë ca punë, për janë lene për gjysmë. Shiko, mund të ketë mbasin një transferim, por me sa di unë që të pak të në mërë me këtë punë, është bërë një gogja pastrim linjarë kanalës, nga linjë, buqimës. Shqipër në Sëmteja,
është bërë, këto rrugët anësore janë bërë, janë duke përfunduar në përfundim. Por ka dhende që i kanë haruar e mbeti një copë ka tje qore, ja pa duish këtu në palatet tona këtu poshtë, ka mbetur një copë atë tërtuajt, janë baruar ato tullat, janë balenë, është turbizi, kush vjen se kalon... E pa, ajo është punë që bëhet nga ndërmarrje e punëve publike, nuk bëhet me projekte në këtë rast. Jo, ajo u bë projekti, u vendosën po mbetën ca pjesën pa dhenë tullat, më kuptonë. Mm-hmm. E pandaj kanë mbetur ca kështu që duken bie në sy me njëherë. Po gjithsesi unë besoj që kjo nuk e bën më pak le të themi produktiv kryetarin e bashkisë Pogradec, po ta krahasosh me bashkinë e Maliqit apo me bashki tjetër. Ka bërë më shumë ai i Maliqit. Po mbase fal edhe qeverisë që kanë pasur 2 të majta ka pasur më shumë fonde në këtë rast. Detyrimisht, edhe ai ndikon. Edhe ai ndikon. Edhe ai ndikon goxha. Okej, okay, të falenderojshim telefonove. Përshëndesim, edhe mjën, pra të rrugën, ande nga ajo në mirëmbajtja të që s'po mbaron ajo fare. Për cilën rrugë ke fjallin? Ajo në kjo rrugë... Aha, në rrugë hyrëse, tuneli. Që thonë që dhe, tuneli do mbaroj në qeshora, s'ka për të mbaruar ajo, si që ka njësura. Në fakt, ajo kishte për të mbaruar në prill. Po, na ishte për të marruar në prill, po në patin në shqitje dhe... Prilli, atë do mbaroj në fund të qeshorit, të e pale në fillim jo. Edhe po të mbaroj në qeshorun, kam përshtypjen që plazhi i Fortesave nuk thehet këtë vit. Jo, nga Forteza... Për vitin tjetër mbetet. Qaje, për vitin tjetër mbetet. Për si vit. Për këtë vit zbesoj, për vitin tjetër në base përgat e carat dhe shkjeta shiojnë dhe njërë të... Janë të rato i njërë të gjurë... Atë plazhin e Fortesave, po jo me gurë zali, po me gurë këshu për kalajit. Ato nëse është me e zali që ishte. Jo, së dhejë të besoj. Janë gëjnë do të e kalasë të gjithë. Mirë, gjithë të mbarë, fe mirë, gjithë mirë dhe mirë pafshim. Mirë ishim me një tjetër telefonat, një tjetër ndjekës i cili na bëri prezente paka shumë dhe opinion e ti në lidhje me temën e ditës së sotme, sa i përket investimeve të bërë nga anë e bashkive dhe përfitimeve që ato kanë marrë nga anë e, le themi, jo përfitimeve, por sepse një bashki nuk është të thënë që duhet marrë pa tjetër mbështetje nga qeveria për të bërë punë të mira. Në njëherë me pak gjë, duke u treguar dhe si thonë Niko Qirë mund të bërë gjëra shumë herë dhe më shumë ta për të shërbyer popullit. Presim një tjetër telefonat, mirëmëngjes. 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 Si jeni? Mirë, si dukesh? Mirë. Për sa i përket tempës? Po. Korça ka marrë më shumë investime. Unë them pra mendimin tim se neve po gradeci e kemi demokratë, ka vjeshtuar më shumë shteti që veria Korçën se janë socialista ta. Mm-hmm. E ke parasysh? Tani, jo, ti do të thuash kështu që bashkia po. Është djathtë. Po. Se o ka socialist po gradeci që të mbysin ose ka ska në vend. Krasuar me Korçë. Korçarë shiko. Korçarët janë të zgjuar. Korçarët kur shohin qeverin që ndryshon, ndryshon edhe bashkinë. Te nga po gradeci jeti si në krahun e kundërt. Bashkia, po, pa, qeveria e po. Majt, bashkia e djath. Qeveria e djath, bashkia e majt, çe merr vesh pastaj. Po, tamam vllapin. Prandaj them unë që ka investuar më shumë Korça që ka bërë shumë rregullime këtu, çfarë si jepet para aktiki. Para janë dhënë, se çdo vit granti që vjen, mbase ti nuk e di po e di unë, po granti që vjen çdo vit për buxhetin është mbi 5 miliard lek kesh. Dhe 5 miliard lek nuk janë pak, apo jo? Po, po. Kaq kisha unë. Okej, falenderoj. Gjithë të mirë dhe ditë të mbarë. Mirë ishim me një tjetër telefonat, një tjetër qytetar i cili dha opinionin e tij. Në fakt, në përgjithësi është krijuar një mendësi që e thash, ndonjëherë është edhe çështje promovimi, ëh. Mbase nga ana e bashkisë Pogradecit ose pushtetit lokal në Pogradec nuk ka pasur një promovim sa duhet të punëve që janë bërë. Ashtu siç edhe nga bashkia e Vollë nuk kanë pasur mbase një promovim të punëve që janë bërë. Dhe Korça dhe Maliqi duket sikur kanë qenë më të promovuara gjatë të viteve të fundit, sepse edhe në Devoll ka pasur një gojja investim nga kryetari i bashkisë atje që lidhet me pjesën e pedonales bërë mespërmes qytetit të Devollit. Unë nuk e kam vizituar kohët e fundit, por më kanë thënë që është bërë gojja bukur. Kështu që në këtë rast edhe ata nuk e kanë shfrytzuar shumë këtë pjesën e promocionit, mbas edhe bashkia Pogradec apo dhe Erseka që ka bërë një sheshtëri tashmë në qendër të qytetit, Pusteci gjithashtu ka një qendër të re. Pra ka pasur investime pak shumë në gjitha bashkitë, por duket se Korça
ka marrë vëmendjen më të madhe në këtë rast se sa bashkitë e tjera. Presim një tjetër telefonat, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Si jeni? Sigurisht mirë. Mirë, faleminderit. Gëzohem shumë djali mirë, nga i gjenë të tema, vetëm nga me ljetan dhe besej se i shpikë i gjithë të tema për televizor. Bravo, po, për qofës. Po, ne punëm si staff, më burë, se cili jetë në i mundje, kështu pap dhe kapim. Po, këtoj staffit jetë i se ti jetë në gjithë, ti jetë lajtë. Jo, ma jo, të gjithë, gjithë bashku, gjithë bashku i bëjmë. Të falenderoj, të gjohë. Po. Jemi shumë të revoltuar dhe shumë me një halë të matë me këtë rrugën këtu që ti nuk... Edhe ke ardhë, fakt, s'ke faj. Po mua më duket, jo selektive, po shumë koruptive kjo rruga këtu më djallin bërë. Edhe fisi për bashkinë e Maliqit, qëkosh Maliq është më mirë se Tiranë, ma dhe i lufshin kratë ati, është tamam komandus, a një është komandus për poplin. Kurse ta tanën dhe vetë me ta në mbili dhjutë, edhe asë kanala asë gjë, jenë bërë lumet me ura të tëra, edhe dhe të marë inisiativë të prishin një ura, jo të prishin shtëpi këta të bashkisë tonë, këta të ndrigullit. Më kuptoj? Po të kuptoj, të kuptoj. Këtu duhet ardhur, jo vetëm tjore, po duhet ardhur dhe prefekturat të marë masa për këtë rrugë që po bëhet selektive, po puli korrektive, kur të ndegur shumë korrektive. Po, a keni njoftuar prefektin, se për derisa e keni si shqetësim gjithë ju banor, për ne e trajtuam si rast, besoj. Drita jo, rrugë, dryqim jo, shtëpit, nuk u prishin avrit, për lere për shtëpi që s'ka me ndere këta ti prishin. Të që du të kesh parasysh në diçka, që një pronari cili me forcë nuk pranon që ti prishet avlija, nuk mund të ndërhyjet me forcë dhe nga ana e bashkisë në këti rast. Jo, mo. Po bashkia nuk... Po shteti jo, po me më shtetit, ashi, varë dhe sa të drejt ka në këtë rast pëstej? Ta ka shumë të drejt, dore, po i bej selektive po fedi, i bej selektive se janë të korruptuar. Se i bejnë me karta nga zyra, nuk i bejnë në teren që të shikojnë të mamë, si që është. Su, kam parë gogja njerës këto ditë të kajo zonë që vinë dhe polici bashkjake kam parë, drejtues bashkjis kam parë. Policia bashkjake ku do leja t'i ku hanë ashtë ota, marin e të broga t'je dhe u bëjt njësa, amin, i bëjnë hodhës prapo, pa ta qanë ato dolar, se t'jero dolar e zotit. Në ruptaj. Gjithë si, prefektin e keni njoftuar, i keni bërë një letër, një shkres për këtë qështje, për këtë problem? I bëm kërkesë dhe së prepresin, së poravim, klutem, duhet t'ardhë dhe nga koqa ekspertin. Okej, gjithë si mund të flasë me prefektin për problematikën, masë të shojnë në njëri dhe të shojnë. Se ata janë njerëzit që e vlerësojnë si duhet se kanë dhe projektin në dorë, më kupta? Ti e ditë një limbago, jam korektime që njëhet dhe druga të bërë për ti. Oke, unë fajnderoj shumë në rritë telefonove, sigurisht që do ta marrë në vëmëndje problemin që më the. Mirë, gjithë të mirë dhe ditë të mbarë. Mirë, ishim me një tjetër telefonat, me një tjetër, le themi, qytetar në lidhje me ankesat që ndodhin për investimin që po bëhet në lagjin e Goricës dhe sa i përket prishjeve të avlive që duket sikur qytetarët thonë që bëhen me tendencë disa prishen, disa nuk prishen, por gjithsesi ka institucione përkatës që të vlerësojnë diçka të tillë. E di që ka pasur probleme me pjesën e prishjeve, sepse ka pasur disa familje, disa pronarë që nuk kanë pranuar që avlit e tyre të prishen, kjo për vetë faktin, sepse bashkia në këtë rast nuk ofron zhdëmtim, nuk ofron shpronësim, pra sepse nuk parashikohet në projekt që të kenë shpronësim, por edhe nëse do të ofroj shpronësim, do bëhen karta, do ikin ministrin Tiranë, miratohen këshillë ministrash, kur nuk ka dalë ende më unaza, imaginoni çfarë mund të bëheni për projekte kaq të vogla. Mirëmëngjes. Mirë. Si jeni? Kush e di? Unë jam Arti, gazetari i Substatës. Për të që të bëni një kërkesë një si ashtu me lagjen këtu ku jemi në Starovë. Kemi... Po pra shprehu, hëmë se të dëgjoj, më thuaj. Alo? Që kërkesën se bërë, zëri tiku, më rritë telefono sërishë nëse ke nërmëndet e ta bësh kërkesën, dhe mund të të mirë presë sërishë 6-4 pesa, për të më rritë telefonuar në mënyrë që dhe të më cilin në vëmëndi problemi që keni.
Gjithsesi, ora është 9:36 minuta për gjithë ju cilët jeni duke na ndjekur dhe sigurisht jeni duke bërë edhe pjesë e emisionit tonë të mëngjesit, nikosisht mund na dërgoni edhe mesazhet tuaja. Dua t'ju kujtoj që sa i përket edhe sponsorëve tanë gjeneral, ku her pas herë shikoni që dalin në pianin dysh këtu në Crown Team. King Energy ne gjeni në çdo supermarket në të gjithë qarkun e Korçës. Na kemi informacione që ka një rritje goxhatë konsiderueshme të shitjeve, sidomos në zonën e Devollit, kështu që i falenderojmë banorët e Devollit që sigurisht zgjedhin të konsumojnë ato pije të cilat realisht janë dhe mbështetësita. Ndërkohë që ka një përhapje gjerë, jo vetëm në Pogradecën, Korçë, Majliqë dhe zonat e tjera, por edhe në gjithë Shqipërinë, e gjeni në çdo supermarket, në Spar Market, Big Market, Euro Market, Star Market, Eco Market, e shumë markete të tjera. Pijen energjike King, ja që është këtu pas me, e gjeni në tre lloje formatesh, në King Klasik me ngjyrë blu, King Cranberry me ngjyrë të kuqe dhe King Guarana me ngjyrë jeshile. Kështu që sa herë që të ndiheni kudim të lodhur, për gjumur apo diçka tjetër, konsumoni vetëm Kingun. Ja fa Champions si më pas e themi pak më vonë. Presim një tjetër telefonat. Mirëmëngjes. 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 Ok, është larguar telefonata, nuk dëgjohej, gjithsesi mund ta mirpresim sërish në rast se do të na ritelefonoj. Siç po thoja, Jafa Champions, një tjetër mbështetës i këtij emisioni mëngjesi, e cila sjell pijet e buta për të gjithë ju, që nga fëmijët më të vegjël deri tek më të rritur deri tek pensionistët, duhet ta keni në tavolinën tuaj çdo ditë Jafa Champions me shijen fantastike. Vazhdojmë me telefonatën dhe mirëpresim telefonatën e radhës. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Si jeni? Mirë, si jeni? Po ju dëgjoj. Televizioni News 27. Jo News. Jo News 27, por televizioni 27. Si jeni? Po ju dëgjoj. Kisha një ankesë. Po. Në bashkinë e Pogradecit. Mhm. Sepse këta inspektorët e pyjeve të këtyre kulotave, si i kanë këto me dy standarte, a i femiri me nipt dënohet, dhe a i që nuk paguan nuk dënohet. Tash i për qëfar e ke fjallën, se pos më the për qëfar e ke fjallën, nuk ditët e përgjigjën. E kam fjallën për pjesën e kulotave. Që do të thotë? Për kulotën me femeve të fermave që marrin nga bashkia me qyra. Po, pra, i marrin një qyra, po, i marrin. Ule pak zire televizorit, lutë, më gjënë përmi telefonit. Zonjë, ule zërën e televizorit. Po. Pra, po më thua, për si përfaqet kulosore që merë me shira nga në banorët fshatrave që i jep bashkia Pogradecit, ku është problemi të një? Po, femeja që paguajnë, taksën e regullës, dënojnë gjithmonë. Po pse dënojnë, për qëfar e ke rrath fjallën konkretisht? Po, dënojnë në këtë rast, që nuk janë të mbytu në shteti, pa rastin se e paguajnë taksën gjithmonë, po të mbëtu nga shtetit nuk janë asë njërës. Po e të i dëmë tonë, kjetëri, për sëri, a i që është aksa paguas i regull, a i dënohet. Shko, zoj, me qëfar di unë, nipti që mbanë fermeri, nuk e detyron fermerin të paguaj taksa, por është thjesht një numër që a i është i regjistruar, që i jep mundësin fermeri të aplikoj për subvencionime, blektori, bujqësi, qumë është bleta, ku di unë, se shfar mund të ketë aty. Shku që nipti nuk është se me këtë nipti paguan para. Në që nuk e kuptoj për qëfar i duke më thonë. Jo me anër e nipti, dhe e sa fermeri, e së pak sa paguaj si regullës, dhe në bashkit, dhe ku doj që dhe në zhënë e bujqësisë me dokumentat të regullë dhe me të gjitha, kur vjen puna që fermeri dëmëtojt në pjesën e kulotës, për sëri, a i fermer e paguan nga shtetë, sepse a i që nuk paguan taksën në shtetë.
në bashki, asë për kumot, asë për gja, inspektorat e bashkis i dalin për sëri ati fermeri në ka. Ati që nuk paguar, jo ati që paguar, ati që paguar në zëntimës besaratëse, e disa të dajmë në dhe, ne ta presim kulotën, parasim së ti e që paguar. Pra, kemi të bëjmë i rast që në basa ka i ndërhyrje në kulotat e të janë lëshuar me qëra, me qëra kupë. Po, e kemi bërë dhe ankesën në bashki. Dhe nuk në rëta fillon masë për personat që e dëmtojnë në fermeri. Që e taksa paguës në bashki, ajo që nuk e taksa paguës në bashki. E kuptova këtë pjesë, e kuptova. Tani, për qëfar zonë bëhet fjallë? Dhe për zonën në parcelat 7, 8, 9 të priores. Po ku pra ku, qëfar zonë? Zotëria, jo mund të pasohet. Ku zotëria, neve nga ka dëmtuar firmën. Dhe e pasë e ku ne kemi dërë denoncimin në polici. E kemi dërë denoncimin dhe në priore dhe ke gavajtu, ajtë problemi ma sa i nga ka dëmtuar në, përse i nga ka dëmtuar në firma, dhe sot në dhe endë në gjyqeve dhe nuk gjenë drejtësi. Ku është shteti, ku është bashkia që ne ne jemi taksa paguat, të regullë ne jemi taksa paguat që të parë në qakun e koqës që paguajmë u lopën në shtetë. Dhe inspektorët e pyjeve nuk marrin matë atë një punojnë me dy sandate. Kërë është shteti. Ju lutëm të verifikoni këtë qështë dhe në qohë të sa unë. Nuk e se vëfetë kjo kërkoj të mbaj përgjënsi penale. E kuptova. Gjithse si do më duhet ju telefonoj pas emisionit, sepse nuk është jeni duke më dhenë shumë detaje, në nërë që të kuptoj di qka më tepër. Në regullë? Po, nuk duhet ja përse në përndikemi. Kënda, kënda, në shtetit! E kuptova. Pas emisionit do t'ju telefonoj unë zojnë për të mësuar diçka më tepër për të ma thënë në këshu në mënyrë jo publika. Në regull? Po, faleminderit. Gjithë të mirat. Mirë ishim me një tjetër telefonat, një tjetër shqetësim i banorve, kërësisht në këra s'ka të bëjmë me fermerët dhe kulotat, dhe ankesa që lidhe me në drejtim të bashkisë Pogradec ose të inspektorëve të pyjores. Gjithë si do t'a shojmë pak më mbrapa këtë dhe problemi, presim i tjetër telefonat, mirë mëngjes. Mëngjes, përshëndetje. Përshëndetje. Urimi për mencioni. Fejmë dirit. Sa për temi që kini, investimet në përqytetet bëhet ati ku është gjithë një matë. Që ka vjedhje më shumë. Ka, qëfar ka? Ka vjedhje më shumë, po në thua? Po, po, ajo investimet për më dha ati ku është gjithë një matë. Do më thënë ti për thuaj që Korça që ka investuar më shumë ka vjedhur më shumë. Po, ore. Se po kuptoj pak dhe theksin tënë të mundërë si ka Korça. Ka me një shqirtim prapë. Po. Nuk të asaj ma se imbrin asë e gna marë. Po, nga theksi... Më kam blokuar motorin. Edhe njëherë? Më kam blokuar motorin. Me është me karta të regla të shi që kam blerë. Po. Nuk ka asë targë, asë lejë qarkurimi. Të shisi, nuk ka së targa së leje qakullimi dhe shme karta të regula? E, jo, me së targa nuk e së të regula, po e kam blerë. E ke blerë, po. Me shdo ganim, me të teran dhe këte janë, edhe po mësili vërdala. Ata së kishin dhe drejt të blokonin motorit. Më mirë të më fut një gjobë që më takon dhe që s'kam asë leje qakullimi, asë targa. Po të më blokojnë mua motorit, më lejnë në plasë, që... Vete takoj atë që inspektorin kapi, nuk më kapi mua, po kapi të rritim me patente, i regu, edhe vete takon atë, ata nuk të anfrojnë fare. Ata duanë vete në leka. Pra ti po thua që duanë leka që ti të marrësh motorin së rishë mbrapsh? Po. Po, këte këtë vërtetushme, këtë verifikushme, apo? Po. Diri sa nuk bëjnë takim. Ka një mua që është blokër motori, edhe nuk u... Po ka dhe drejtor, përgjithshëm policia në Korçë. Keni tentuar në njerë me drejtorin përgjithshëm policis, Lorenz Panganikën për të kontaktuar? Nuk të anfrojnë fare, për bisedime. Asë drejtori përgjithshëm? Po. Nuk kemë bisedime fare. Gjithsesi, duke qenë se nuk të afrojnë fare... Në unë kam e qo se e
disa, se ka shumë njëte Gjuartin kanë shumë njëte që nuk u kanë asë një loj dokumente. Dë Gjuartin, Gjo, duke qënë se drejtori nuk të afron, a i që ka blokuar nuk të afron, mua nuk ma thua emrin dhe se nga më merë, shkruaj një ke portali se nuk i dijet masë të këtë në i përgjigje. Nuk mund e të abe publike se aferohet gjenja më shumë. Pra ne po të thëmë pra, shkrua i njërë ke portali se edhe ati nuk bëhet publike dhe në base të tajapin motorën. Asë, zbëhet fjallë. Nuk bëhet fjallë asë prajnë. Ku t'i qemë neve. Okej, gjithsesi, duke që se nemi transmitim të drejt për drejt, unë mund të telefonin mba pas e emisionin për ta... Kontaktuar sa ere. Dëgjo Artin, dëgjo. Pas emisionit mund të telefonoj sërish dhe për të masqeruar situatën të gjithën. Në rregull? Faleminderit, po nuk mund të jap dhëna detaje se atërohet. Pas emisionit po them pra, jo në emision. Atërohet gjëja sa më shumë, prandaj the. Edhe unë ku mund të gjej ato? Po mënyra se si e fetin në këtë zgjidhje. Nuk është asnjë virus. Dëgjo Artin. Pa karta e kam blerë. Ti kam blerë shpuna time. Zotri, mënyra se si ti po e thua, nuk është se të zgjidh gjë. Po, e si që nuk zgjidh gjë. Pra ne them në unë që të telefonojmë base pas emisionit dhe të bëjmë në i lidhje. U përbe publike, se motori nuk është asë i vidur asë gjë. Për një targë, edhe për një qërkuvimi, gjallë ishe me patente. Si se mund si që të blokoni motorit. Pra mund të merë një patente, po thua, ti të blokoni. Ti shënë drejtë. Okej, gjithse si në rase do që pas emisionit të komunikojmë zbashku mirë, në rase nuk do të jeti. Në rase nuk do të jeti. Apo ande, po nuk u ka shtetë. Shtetë i rase vete për i korupuarës për leka. E kuptova. Mirë, unë të falenderoj që më telefonove dhe bërë e të ditur të lojë rasti. Ti e shumë i mirë, kam folu të disa erë me tynë, kam respekte, i zgjës qështi, e ndi kudo, po unë nuk më të abej me të publike. Oke, e kuptova. Po prapë nuk u ashtu dotë. Okej, në regu, gjithë e si... Unë atë motor të kam dhejt me tjetë. Zotri, më të gjopak, gjithë e si, pas emisionit, unë do të ta bëjit... Në të bëjit një anë, edhe mund të dhejt me anë një qore, e unë jam i shregu, që të njëse targë, vese dhe gjithë të arkullime. Okej, do duhet pyes për të qështjes e se mund zidhet. Unë fajneroj që më telefonove dhe në base pas emisionit komunikojmë sërish së bashku. Mirë, gjithë të mirë dhe ditë të mbarë. Mirë u pafshë, fajnerë. E kuptoj, e kuptoj. Më ke fe një radhe që si ka mund, kam fe në unë që si ka mund si që i vini këto tema. Jemi kanal privat, më ke fe në. E bravo i qoftë që zidhni adhe të publit, edhe vini të qështje që... I përshatën poplit, antjesat e poplit. E kuptoj, e kuptoj. Mirë, fajneroj, fajneroj dhe gjithë të mirat. Ditë të mbarë. Shumë të asuja. Fajnderit, fajnderit. Edhe poplit nuk di nga të asuja. Okej, të lutëm. Tani, të lutëm, komunikojmë pas më mirë emisionë. E kuptova, se u bëm 6 minuta që më mba në linjë dhe nuk është se më këthë ndeshka produktive. Gjithë mirë ditë të mbarë. Mirë pafshim, mirë pafshim. Më detyrove, si do shqëtje, gjithse si unë do të tentoj në base pas emisionin në rase, do të në thua është diqka, por 7 minuta më mbajte linjen dhe në këtë rast nuk ishte gjë as pak e mirë, për deri sa nuk është se bërë edhe diqka konkrete në publikimin në rase që sa pëmë të. Gjithse si, fajnderoj që në ndjekë, fajnderoj që zëhet bësh të ditur problemin në televizionin tonë, pavarësi se nuk dhatë detaj. 9:49 minuta është ora, për gjithë ju që të jeni duke në ndjekur deri në këtë momente, dhemi në transmitim të drejt për drejt në ekranin e televizionit sot 7, në gjithë qarkun e Korçës, për gjithashtu në gjithë Shqiprinë, në platformën kablore televizive APCOM. Nërkohë që ka një lajmë problematikë sa i përket lindjeve, tuk e qënë se kemi edhe 2-3 minuta kohë, dhe nërkohë që do t'jemi dhe në pritë telefonatër në nëse do t'kemi. Si pas një, le themi, publikimi më të fundmit, lindjet në janar mars 2019, kanë shënuar, le themi, një rënje të ndjeshme. Largimi të rinjve, tendenca e çifteve për të bërë më pak fëmijë, pasiguria për të ardhmen, të ardhurat e pakta të disponueshme, ndryshimi i stilit të jetesës po japin gjithnjë edhe më shumë efektin e tyre në një prej treguesve demografik më të rëndësishëm, atë të lindjeve. Sipas të dhënave të Instat, numri i lindjeve në 3 muajin e parë të vitit ishte 5986 me një rënje prej 10% në raport me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Të dhënat historike të Instat tregojnë se ky është 3 muajori me numrin më të ulët të lindjeve i pas viteve 90.
Nga 12 qarqe të vendit, 9 prej tyre pasuan rënje të numrit të lindjeve në 3 mujorin e parë të 2019, krahasuar me 3 mujorin e parë të 2018. Rënjet më të mëdha në përqindje të lindjeve gjatë kësaj periudhe u shënuan në qarkun Gjirokastër me 21%, në qarkun Shkodër me 19.4%. Një rritje në përqindje të lindjeve u regjistrua në qarqet Dibër me 16.1%, të Korçë me 1.3% dhe në Kukës me 0.4%. Në raport me popullsinë, numri më i lartë i lindjeve në 3 mujorin e parë ka qenë Dibra me 2.97 lindje për 1000 banor, sipas të dhënave të përpunuara bazuar në shifrat e Instat për popullsinë sipas qarqeve. Në vend të dytë është Kuksi, në vend të tretë renditet Tirana. Qarku me numrin më të ulët të lindjeve në raport me popullsinë është Vlora, që në 3 mujorin e parë ka shënuar 1.54 lindje për 1000 banor, ndërsa para saj renditet Gjirokastra me 1.58 dhe Shkodra me 1.8. Pasohet e rënjes së linshmërisë, ekspertët e demografisë e konsiderojnë alarmante rënjen e numrit të lindjeve, pasi ky hendek nuk mund të rikuperohet, ndryshe nga emigracioni që shpreset për rikthim të ekzistojnë gjithmonë. Në botën e zhvilluar, një normë fertiliteti për 2.1 konsiderohet si niveli i zëvendësit të popullatës, apo me fjalë të tjera, numri mesatar i lindjeve për grua për të mbajtur numrin e popullsisë në nivel konstant. Norma e fertilitetit në Shqipëri në këtë rast ka hyrë në trend rënës që prej 2013, në 2017 norma mesatare e fertilitetit ka vazhduar të bjerë duke shënuar kështu dhe rënje të numrit të lidhjeve. Presim me telefonatën e fundit për sot. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Përshëndetje. Përshëndetje. Çkeni? Mirë, të dëgjoj, mirë jemi, faleminderit. Më thuaj shpejt e shpejt. Më dëgjoj nga telefonit, lutem, jo nëpërmjet ekranit. Po, e kemi fjalën, po. Ai kishte një hap motori, kush on, një hap. Më të forca e ai, mirë që shumë dakord, ishte si policia ashtu vetëm, në gjysa date. Ai kishte hap motori, kush on, kam një hap agjotie. Ka një pjesë që vrihet bllokuar në konsiliatin e Lagardit. Çfarë halli ket, lutem, se nuk e dëgjova mirë? U kam një halë armë gjuhetie, e kam për të dhejka. Armë gjuhetie? Pa një vitëri e dokuar në komisarat e legrashe dhe nuk njëtë ata si dretin. Po me leje kishe? Me leje të regu të gjerë nga komisarat e të thënë, për u blokua për gjerë më të vogla, shumë të vogla, për i nasi me rejë do të gjerë në mëvizinë të në edhe. Cili ka që shkaku i blokimin, bo s'ka kapër duke gjuhetër në kohë moratoriumi? Pra gjyqi ka vendosur që ty në këtë rast të kthehen sendet personale, që në këtë rast është dhe armë. Do shkosht në gjithë gjukatën, do shkosht në gjithë. Pra do shkosht të marrë shke OPG-ja në këtë rast? Qfarë thot OPG-ja? OPG-ja më zonë dhe këtë bejtë, do të të kretë, materialit do të kretë, ashtë të dokuza do të kretë. Apo kështë në fejnë, në banë të këta komisarit të gajtë, në banë të shenë, në banë të dokuza. Mos ke pasur në armë të mirë që ka kostot lartë, për është taj atë. Po, ata mund ta shesim, mund ta djerë, mund ta shupone, unë e di se që arme ka pasë. Po, kam fjalë, mos ke pas një të mirë, pra ndaj s'ta japin, thëmë. Po, po të mirë pas, po se ka pas një një masionatë, ta shumë, që më shikohë që fjalë. E, kuptaj. Gjise si, është mirë që unë fakt nuk jam pro armëve. Jo, gjise për pyrje shumën. Po. Dhe gjitha të amë kjeza që për këtë popull, që në popull, që treja, që libertë. A shko një që qënë të dura, anë kjeza të unë? Po, si me ndonë ti? Unë në të sigur në gjerëm a unë i rrugët. Shkot e sigur në gjerëm ati, në shtatë më atë është. Ta një kipa është diçka që disa ankesa që vinë janë në kuptimin e të bërit publik, denoncime. Disa të tjera që kërkojnë mbasa edhe të shkosh ke institucionet për shkuar për nëjë përgjigje. E kemi bërë dhe nuk e kemi problem të pjesë. Për pjesën e armës të ndë, edhe pse mund të ndërhyja, në faktu nuk jam pro armëve dhe këshu që nuk të rrasë zjetë të të mos ndërhy. Ja, më kuptane, ka lavin një, të komuniti në vëllëklas për të gjithë, ku shka një... Mi pa mirë, po t'ishte në i halë tjetër më gjardi, po t'ishte në i halë tjetër dhe mund t'a bëja një përqapje dherin komisaratin e librashtit, por për armë mërti nuk e bëj, për zodit. Po t'a bësh, po
ta bësh mirë, po. Jo, për armë nuk e bëj. Realisht për armë nuk e bëj. Unë jam kundër armëve, kështu që nuk e bëj. Do ti mosh po të jesh gjatë atij apo sa ti ka. Jo, nuk e bëj, nuk e bëj. Nuk, po ti ishe në gjithë në rregull, po për armën jo. Jo, nuk e bëj pra. Jo, po. Mi pra në rregull, un po them që kjo jodhja nuk bëhet, sepse është arma në mes, kështu që nuk bëhet kjo jodhja. Po tani se bashkia e prensit është bërë sholl me ankesa dhe nuk pyet për problemet e qytetarëve, ky nuk është fajim apo? Jo, është fajim, nuk është fajim. Dhe përgjigja më e mirë që mund të japësh bashkisë prensit dhe administratës është me votë. Po pra, këtë po të them që përgjigja dhe përgjigja më e mirë që mund t'i japësh bashkisë prejancit është me votë. Se të arrash sa rre dot, kështu që kur të vinë zgjedhjet, jepi votën edhe. Okej. Mirë, të falenderoj që telefonoj se jam vonë. Për atë nuk e bëj. Gjithë të mira dhe ditë të mbarë. Mirë, ishim me telefonatën e radhës dhe fundit për sot. Faleminderit që qëndruat me ne, faleminderit që u bët pjesë e emisionit, faleminderit që na mirëkuptoni her pas here. Rast armësh kurse si. Dajmë këtu së bashku, takojmë nesër mëngjes në orën 8. Kalofshi ditë këndshme.